Do një reagim që ka ardhur në këtë moment nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në një reagim në rrjetin social Twitter. Ai shkruan: "Kthimi i policëve të Kosovës në shtëpi është një lajm i vonuar, por gjithsesi shumë i mirë, sepse e para i jep fund heqjes arbitrare të lirisë së tre njerëzve që s'kanë kryer asnjë krim, dhe e dyta rihap rrugën e deeskalimit të dialogut. Më vjen mirë që forca e arsyes fitojë mbi arsyen e forcës. Uroj që me forcën e arsyes të nisë më njëherë deeskalimi i shumë pritur nga të gjithë dhe të zgjidhim më tej edhe nyjen e procesit të normalizimit përfundimtar mes Kosovës e Serbisë. Sapo kemi mbritur në Bruxelles, ku pas pak do të takohem me presidentin e Këshillit Evropian, mikun e çmuar të Shqipërisë dhe rajonit ton, Charles Michel. Do t'i përcjell mikut ton shqetësimet e mëdha për situatën kritike në rajon dhe bindjen time mbi domosdoshmërinë e një konference pa fat kohor, ku të mbyllen brenda mureve të një strukture mikpritëse nën kujdesin e Bashkisë Euroatlantike, liderët e Kosovës dhe Serbisë duhet të mbyllin në krejt pikat e marrëveshjes së normalizimit. Fatkeqësisht, së fundmi të dyja palët i kanë syt tek fronti politikës së brendshme dhe tek sondazhet e përflakura nga retorika nacionaliste, ndërsa dialogu i etik për të ardhmen e krejt rajonit dhe marrëdhënieve me botën demokratike u kanë kthyer kurrizin. Ndërkohë situata në veri degradon me ore me minuta, duke rritur edhe mundësinë e largqoft një Donbasi ballkanik mu në zemër të Europës. Kjo mundësi dhe vetëm ta mendosh është katastrofike, prandaj duhet eliminuar me çdo kusht. Miopia strategjike në qasjen ndaj dialogut, zvarritja e planit të shkëlqyer franko-gjerman, devijimi i fokusit tek demonstrimet e forcës e si rrjedhoi degradimi i situatës në veri, mund t'i kushtojnë gjithë këtij rajoni, Serbisë pa diskutim, por sidomos Kosovës më shumë se çdo kujt tjetër, një kthim i mosozotshëm mbrapa me pasoja shumë vjeçare. Shqipëria do të bëjë çmos që kjo të mos ndodhë, sepse do të ishte një çmenduri që paqja e brish që kemi ndërtuar për gjatë këtyre viteve në kuadrin e procesit të Berlinit e përmes nismash të ndryshme të rënohet si kështjellë rëre nga rikthimi i dallgës së marrëzisë ballkanike, duke na rihedhur të gjithëve jashtë rrugës së integrimit evropian në fuqinë e vjetër të barutit në mes të Europës. Është ky reagimi i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama.